Pyetja e radhës është kështu. Selam aleikum Habib. Thotë, kallëzom drejt, a është e vërtetë që nëse del pak urinë në rroba dhe ajo nuk është më e madhe sa 1 dirhem, nuk është farz me u pastru? Se disa xhallar po më thonë se patjetër duhet me qenë krejt i pastër. Pas një njoll dhe jam lodh thot shpirtnisht duke i ndëruar të mbrëmshmet edhe duke u pastru trupin nga 2-3 herë në ditë. Ma shpjego mirë të lutem o vëlla, domethënë ki e ka problem ajo. Aleikum selam. Vezvese. Këtij vllau ti themi, para që nuk është vezvese, që nuk është sprovu me kës sprov, vlen fetfaje dietarëve që kanë thonë deri në 1 dirhem, do thotë arsyetohet pa pastërtia në rroba ose në trup, shkaku i pamundësisë në realitet, që ti do thotë me i thonë vetë se 100% në asnjë pikë askond se ka. Ajo është diçka që i thonë sheriat yu'fa anhu. Thotë i falet dhe shifet midis gishtave që themi na. Por kur njeriu i shpeshtohet kjo dhe i bëhet ngarkim dhe presion psikik, do të thotë a jam as jam, këtë rast i themi mos ja vëndo veshin, vazhdo falu dhe mos i ndras të mbreshme të asgjë. Se njeriu është normale kur të urinon, që të pastrohet me ujë, edhe mbetja e ujit do të ketë edhe në rrobat e tij të mbrëmshme. Se ki obligim ti me marrë tash lupën, mikroskopin aty, edhe me da sa gram është kështu, sa gram, se ki obligim, kështu lene këtë punë. Mos u merr me këtë punë, vazhdo falu dhe lere, hec përpara. Mos u merr me të mbrëmshmet. Se kjo çështje është e lidhur me psikën e njeriut. Dhe shumë njerëz që janë sprovuar me këtë sprov kanë mri deri në atë nivel që edhe me lën namazin. Po. Hoxha Bekir e kallzon njonin që e ka lënë. Po, edhe kjo do të thotë çon deri në një smundje psikike, do thotë edhe me një vezvese që pastaj e ki vështirë dhe më kthim brapa. Andaj këtij vllau ti themi fare s'ka dert. Merr abdes, thotë e kryen urinimin, pastro me ujë, shko merr abdes, falo, mos u kthe të bësh kontrollimin e të mbrëmshmeve tua. Mos e ço menën atje. Jo, mos e ço menën atje. A kam 2 pika, kam 3 pika. Falo. Çfarë? Ti veç përpara. Hiç. Maj se e pastru me ujë u kry, se uji e ndërpret urinën. Edhe me shkencë është dëshmu, se njeriu kur urinon dhe pastrohet me ujë, uji e ndërpret kanalin e urinimit, vet lagja e organit me ujë, larja dhe pastrimi me ujë, çon urdhën në trun që kanali i urinës të mbyllet kapaki, u kry. S'ka më urinë. Hiç mos u bën vezvese dhe shybe. Edhe me shkencë ose është e dëshmuar kjo. Shifeni feja islami para 1400 viteve që dikush ju ka duk primitive, dikujt se urinimi dhe urina ndërpritet në momentin e parë që ka ujë kontakt me organin gjinital, ndërpritet urina, s'ka më urinë. Kanali, ajo është një senzor, një që kanalin e urinës e mbyll. S'ka më urinë. Edhe ajo që është aty është ujë, nuk është urinë. Mos u bën vezvese, falu hec përpara. Alhamdulillah. Edhe nëse ndodh te dikush që me dal urina, ai përse kjo është mos mundje, që ky njeri hin në kategorinë e sahibi uzrit, që thënë kategorinë e njerëzve me arsye, që kanë arsye fetare, shkaku i ndonjë problemi shëndetësor. Është më problem shëndetësor që dush i falet. Konsultu edhe me mjekun, që me marr medikamente të caktuara që e din urologët apo kush janë ekspert asaj lëmia, do thotë të mësojnë se si dush me parandalu se kjo është edhe më smundje fizike që kërkojnë edhe trajtim. Por fare mos ja lejo vetvetes më bë vezvese. Ti vazhdo falun gjitha gjendjet. Se si të lash me ujë e shëndosh urina ndërpritet. Si të lash me ujë nëse nuk ndërpritet urina, ti e sa i biozat. Janë njëri me arsye që shkaku i smundjes nuk mundesh me ndërprej urinimin. As se ke obligim 5 herë ditë me ndru të mbrëmshmit e tua, s'është ti e punja, ti e këtu, Zoti s'ta ka obligu kështu. As se ke obligim me ngarku veten me diçka që Allahu nuk të ka ngarku. Andaj mos u bën shybe, kur të mbarosh me urinimin, pastrohu me ujë dhe vazhdo faljen e namazit tënd. Pa kur një farë shybe. Allah shpëlej. Inshallah vllau jon që e ka shujt këtë pyetje, qetësohet mas saj përgjigje.